Prej ditësh, ekipet e mjekëve kanë nisur inspektimet në pikat kufitare, siç është edhe ky rast në Qafthan, për të parandaluar mbërritjen në Shqipëri të personave që mund të jenë prekur nga koronavirusi, ndërsa në Tiranë mbrodh task force-a ekspertëve. Ndërkohë që Organizata Botërore e Shëndetësisë ka shpallur emergjencën ndërkombëtare, përfaqësuesi i saj në Shqipëri shpjegoi për hapjen e virusit në botë. Jam prekur në 19 vende të tjera, ndërkohë që vendet në Europë janë Franca, Gjermania, Finlanda, ishin është një vdekje gjithsej, ndërkohë që 123 persona kanë arritur të shërohen dhe dalin nga spitali. Ministri Manastir Liu tha se do të rriten kontrollet për gjurmimin e virusit. Ne do të rrisim brenda nivelit të planit të veprimit përforcimin aktiv të survejancës, do të përforcojmë masat për gjurmimet rastit dhe izolimin e tij. Nga ana tjetër, dy nga drejtuesit e institucioneve kryesore të shëndetësisë në Shqipëri theksuan se momentalisht në vendin tonë nuk ka asnjë rast të tillë. Ne u përballëm me një rast, sikur ishte, dhe mbas 7-8 orëve nga Instituti i Shëndetit Publik u realizua përgjigja që ishte person thjesht me grip. Pavarësisht se rritet rreziku në shkallë global, ne aktualisht nuk kemi asnjë rast, nuk kemi vend pritës akoma nga Kina, por situata do vlerësohet rast pas rasti. Nga ana tjetër, ekipet e mjekëve kanë shtuar kontrollet në disa prej pikave kufitare.